Pasaj ka thonë hoxha el ilmul ilahi, tash sifat tjetër, dituria e Zotit. Dituria e Zotit, kjo është prej sendeve, prej sifateve të Allahu të barëke vë tala madhështore. El ilmul ilahi, dituria Allahu të barëke vë tala absolute. Thotë hoxha në poezi: wa ilmuhu bima beda wa ma khafi e hata ilmen bil gjeliji wa l'khafi. Thotë dituria e ti e Allahu, bima beda, për ata që ka shfaqet, shka dukët, edhe na e shofna, wa ma khafi, dhe shka nuk shifët, e hata ilmen, Allah e ka përfshi me diturin e ti, bil gjeliju e l'khafi, me të dukshme dhe të padukshme, allamu l'gujub, alimu l'gajbi wa shahada, ajo është i cili e shef të dukshme dhe të padukshme, te Allah u ersira është drit, ti natën kujton se kërkush pësë shef, ka Allah u është, s'ka drit, s'ka ter për Allahu. Andaj ka thonë Ebu Abdillah el-Kahtani, Allah e më shirof njënë bjetitarve të Endalusit në poezinë e ti Ennunie, ka thonë: ruju prej mëkatit, sepse të shef kush, elledhi khalaka el-nur vë dhalem. Ruju prej mëkatit në ersir, prej ati cilë e ka kriju ersirë dhe dritën. Qatë ersirë shka na e kena tash natën, e ka kriju a i cilë e është dritë në vetë veti. Te bare kjo vëta. Në më thonë për ata s'ka tërë, mësë me po, te bareke, wa ta'ala, e shef, ke, komplet, edhe i dishëm, që ka i të bo, te bareke, wa ta'ala, e hata ilmen, e ka përshime ilmin e ti, te bareke, wa ta'ala.